Qërë në gjem... OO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 
Hello njerëz, mirë se ardhën ka dhonë tem. Unë jam Aldrini edhe pra sërë në rikësy me një video të re GTA 5 edhe këtu me Kidin. Kid, përshëndetje. Yo, yo, how you doing? Fakt, se na kësy me një video GTA 5 po e në rikësy me një vlog. Okej, okay, pra sot ke, është ideja për sot. Kena me shku me qëto 2 mini aeroplana mi e thonë. Si, qa mi e thonë këne kid? Si, si kva dhe jo. Një të rallë, Rajijaja, që shëtë në qëtë në naltë. Ideja s'kam. Te, se di sa që rëtëni, vish ka zërë që rëtëni shtu në naltë. Unë i thëmë për veti Rajijaj, kërën kërën i vogër i thesha së më karau ka erë me përdojsh i fjallë. Kështu që njerës bëjnë një subscribe mund të shkrejt edhe bëjnë një like video. Kështu që kita e gati me shëti qytetin me këtë që shmi thëmë për që rëtëshën, anglisht që rëtëshën këtë. O naltë, o naltë, o retardë, o myte, o birë, ma bre. Inshallah se më ke vrar, mira, hajde, okej. Okej, Bravo, bravo. Që nuk e di që shkontrolot, nuk e di që shkontrolot. Aha, okej. Okay. Tu bish drejti. Nice voice crack. Okej, si para. Vidje voice crack, ave, s'ka lidhe, s'ka lidhe. Po e se ma zvoj s'kriki. Okej, okay, nuk ka lidhe këtë. Thonë mirë për shnet. Okej, okay, pra sot këna me shku ka Mënqiliadi. Edhe ka qyteti me po dhe me thonë që shë qyteti. Ka sa baje, këta sana, vedeni. Edhe, opa, shumë interesant dhe me thonë të qisim first person. Oh, që të first person këtë? U, sa fërë. Ihu! Knej, knej, këtho, knej, ka qyteti këtho. Kumre? Ok, vishte të rriki DPI-në e mausit. Qërë në djema qëfar pome. Nesa, losë së pome ja e bukura, vëtë ne. Më zhvot me lëshu gazin këtë hitës vetë, kështë edhe më së bëzhuva në të plani. Po, a? Së glajdera, vëtë si glajdera. Lëshu krejtë. Qërë në vot që ka me i? Qa? O, përtë në s'ka me une? Jesë, s'ki bav grejtë, hajdo. Ma pak, ma pak. A ma që ta repëtan. Ka do mu të kallë, ka do mu të kallë, ka do mu të kallë. Ti e nërmal. Okej. Ku je bre, ku me te? Qërë e sa fart kidi u ka elë shumë qatë sani. Unë e përshoj tim të zi. Njaj të kom vishë. Mu kallë krejtë. Natural. Mu kallë krejtë. Dëna me kallë me thyrë një tjetër. Që që, su ka me të, mu eqë mu. Okej. Okej. Dera më mësu me bolland. Oh! Oh! Më kallë krejtë. Bravo. Ska lidhë, ska lidhë, ska lidhë. Një kërtim. Va, da dajtë. Oh, ta është e thilin morë së mjërë, jo. Okej. Në hangar, asë të kërë. Në në plajën, e. Në hangar, po. Në plajën, ala, vada, në. Hangar, ultralight, okej. Ta është e shkojmë shpejt e morë më më. Ku e kombe? A, vehicles. Ultralight, shkojmë. Unë ola në parking që të plarës. Okej, okay, ta është të di ku, ku ma bjen. Ku ma haqë, nuk e di kur. Ta është të qeri mapin shpejt, jem. Këtë më s'kina një dera sërst. Qërë, e shesje e bardë që është në mapë. I deskëm. Shkojmë kështu e gjejna manual. Që më gatë më repasna? Po, të punë të avu një drive-by. Jo, jo, më së më bëllë gjëra. Okej, tash t'ju ka po të vëdit atje, ma bre ma këtë. Pas ka ardhë kjo, për i kësajna... Për më që me gjujtë. Tash e morë më në aeroplan tjetër djem, e këshirim qytetin për i naltit, pak. Keni parasysh, qa pa thëmë? Dhe t'me shku nalt në bihur, very nice. Ku dhe t'me shku bre, ej? O, rango tang. Me mund, vuf. Me vuf. Okej, okay, qëkojna shpejt me kërë, të marëm aeroplanin. Jena vesh djemë une green screen, kiti green screen une, ati e kam gjuna. Ti për, jo, ti për full screen. Une e kom marë një
Să dă purple screen ca. The blue screen ca. Cucu, nice bounty. Kush ma qiti një bounty nimi? Dhe ke vjet në kjarë. Okej, shkojna, shkojna, shkojna me njerë ana. Njësë mërë mo. Mamës më gjuj, ik, mamës më kallë aeroplanin. Aeroplanin. Që që, opa, u knasim, që qëfar djeli i bukore, i mire, i kësh, se gjauko. Që ki gjina, ka përshënë? Në fej dhe vurë, këvar leje që i ka shtiti. Ta dhe vazë njatë ka mund që ljadë që dënë. Në të majtë. O, në përshë në dy që i bjanë. Ku ta shovlonë, të majtë anë djavë? Në të majtë, përshë në të majtë i bjanë. E kam që mund mapë këmë? Po. E, hajde shnina. Ti më konë gjyri e kajtër. A largin është ta. Ko gja si larg. A dina nuk të hangar, e pat marrë marrë plan tjetër. Që e hangar e një zan kudë që. Qim, pa ta shë në gjyrim. Hajde ti në mërë t'ina, një të interesant për dy vejta mërë. Hajde, nuk t'ja ka vëqë për këqyri. Ko, ko. A jom t'a gjithë pej ka t'alo, a jom? Po, të bunkiri. Se bërës po këthejhet, qërë sojnë ka e mojnë. A të vit hangarit? Po. Sa të lenë mi kështë zanë kudo, a ki hangarin qëtën? Që si kështë lenë mi? O, vishtë pres të ju ashtë me nëzirëti. Që të lenë mi nërë parë, këse gjunë të tjetë? A gjunë me parashut! Iiii! Vishtë e këshurim ku o ki gjithar, se nga vim një para. Aha, okej. Se ka më në qëtë? Kina mrena. Me qka dhëtë mi qita të dhëtë në parashut, ato në gjyrat? Me fa? Dëshë në dëshë në Ah, me qelë po, me fa qelë. Okej, të presim ki gjithë, në pas kam në lutari base, a ki ajo? Op. O, më kanë qëtu 5 pëllitës, oh my god. Na, se pas këtë qëta. Kur se ki, që shtëm? Të sirim në avasteritën me herë. Okej, vadën. Dë kam... Kam që... Një helikopter gëllë dë kam. What do you need exactly? Me 2 miligona anas. Ja, ja, helikoptera ja, se s'pëm grahën. Kam një aeroplan. Aeroplan, aeroplan. Edhe qejtës edhe nuj. Qa ta mëre? Kam hytra, kam asin hunter, që si në San Andreas, si në vajtjeti. Kam një aeroplan atyre, edhe një aeroplan shumë është i furt, vat. E shumë është i vogël, po veç për një vitë, shumë ta thalë mi grahë. Që shumë marrë dhe ti tani. Në hajtë se mas që të aeroplan marrëm. Vitë qatë e ma shpejt. Hajtë qërë, po i Se kam plet aeroplana, se kam një aeroplan shumë të madhë, bile kam shumë storage. Oja, kam nisht një gangor. Hade, pa dhe isa gjen kigjo në të vloj sta. Na, që tu hiem. Hina në këse në aeroplan. Hina në këse... Ku je? Qa? A, që ko këse shku fare të ardi. Po, s'ku të shamë i mrena atë. Që po vidjet i prit? Prit që jem të luftu me dhe me ca persona. Që të shonirin në bosh këta. Nuk ka lidhe. Dekja, nice. Qyria ki gjitha aeroplanin. Nice landing. Qyra be ki gdi qfar lane di bën. Qyra në gjem. O, bre ma teshëm qëta. Nare. Asë hyp gjumë në minigam për para qëtash. Okej, vishpe prej ku fa. A jam hyp mirë ku duhet? Po. Sko më është avisht nëjse, hade! Jihuu! Me e. Oooo, el shumë këta! Ua dhiva! Ua dhiva! Mo! Ua këtë! Shkodet! Ua rëta! Ua nëllë vaxë, smukë, se së përshë! Së përshë! Ua nëllë, nëllë! Ua dhe nëllë, nëllë smukë! Nuk shura sen. U nalë, u nuk. A, dhe. Iiii, huuu.
Qërë në gjem... OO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 
ti. Do sa nërur me i. A, për pak, valla e i nërur. Po qarë, të jam në nërur e kishtë tash, ishë më stani. A ti shte, që aeroplanë bëndë dhe nujmë shumë i gra. Ku të të me blesh ato, që të aeroplanën për një veqë, a thaj? E Google A, internet, travel and transport, elitas, më do këtë, anjo? Ku, në elitas, alfa zënje ka emrin. Ku, ka fundja, ka fillimi, a? Ka fillimi, rani dytë, në mes. Alfa zënje. Okej, për marim qëto. Në hangar për të delka edhe kë. Ma... Kështu që deri sa si... Për të thire une, vehicles... Zere. Where is that alpha zoni? Kup? Me qëla më më sponsh të mrena. Bod! Kime bu diçka me green screen në video, kime bu edit, hajde. Hajde. Qa kime më qitë në karakter, hajde. Okej, shkojna. Qëta është kidi për momentin është ljop, a për shënë i ljopo. Qëta është kidi për momentin në bo bazen. O, këtë bazeni. Në do matë bazeni. Qëta është kidi për momentin në bo, qka u bo, qka për dëni, qati, shkrune. Gjati. Komente, shkruni. Ajde, për du më bu... Qërë qa u bo, qëta është kidi gjem. Qërë qa u bo, qëta është kidi. Njo, dë, tre. Vo, vo o bo. Nejse, nejse, nejse. Ega e këthejmë që anë nërmare. Më habu spawn. Te këqyrim tash ku ja habu spawn. Më habu spawn, këtë në beach më habu. Qe që tash e kom një email për YouTube-es, direkt në copyright claim e kom. Për çka në... Doja ku vada është pro. Në live stream e kom. Rocket League në këtë kështë kjo. Okej. Hadë kita, e gati a se gati. Kjo vidi me thonë është jem këtë pa plan, pa... Kërin jem. Vindim në vërë që në të o. Vindë që të, edhe të thyrë një kjarë që... Ajde, këtë, që thyrë a kjerën. Në telefon gjenë, të CEO. Secure server, po? Po. Së më ka ordo e jardër. Që? Që, të ardhë. Ajde, që pi me kjerën kjerën. A më ka ordo tash më aeroplanit e këshyrim, që shë pa tamë një këtë? Alfa zëni. Alfa zëni, okej, e kom. E thyrë, a? Në bitë më ka kjerë tjerë. Okej, edhe mu ma ka qitë dika, pëse dika. Kështë që të shurim shtë një në djavë, ku ma ka qitë. Personal aircraft, kështë e pasna. Po. Okej, të arse merë kjerë shumë që atjetë, jo, mi që të marë aeroplanin temë. Të përpara, ma ka qitë. Okej, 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 sir. Të ma gëllë dhe kam. Ne, a kja si... Merë këto kjerën ti. Smokey? Ndo që po, merë kjerën. Shko ba në të aeroplani e MGM. Shumë më shë botrel me të aeroplani, shumë kështë silët e sajna. A hinë në rurë kjo, a si qaj tjetëri. Po. Gjeme këta hi lirës, si për është izmi gra. Dëna me shti i kontrolerin së tash. Për jesë për shti ish. Me ta sta tjerë në luj. Ta sta tjerë. Interesante. Okej, vishë të këshyri më është aeroplan që apë nga banë edhe... Jo, vadë. Qa? A që të aeroplani, pi. Alo, së shkom rrimë. Se të ja huqë pak. Je, më pasilë. Në të vadit dhys. Kua? Ne. Që kjo është ta? A, jo, mërë një hydra sa e papa më do kështë jeti, nice. O, mu ka, a tu ka shpërtu i guma, qa, vlo, se a gjusë shumë pak më kam imigra. Ata, më nëshme bëllan mi kërtamin. Ja, me shta jo, se kënë shumë është i vogël. Ndjejshë më është, shumë pak prek një pullë një të rangë. Okej, më ka ishtë. Në tunel mëjmë është i, qëra? Oj, po këtaj ka shumë. Hydrën mëjmë është i në tunel, se di me kënë të dhu hydrën mirë. Në qatë tunel mëjmë i gëllë. Ata, provo, provo. Hajtë, po provoj, fuck it. Rysi, ka kërë Në kukua! Ai, sheta! U kalu, fajnë. Hina pak da ne viva. Jo, va. Përme, dhe të të mërë, dhe të të mërëm. Qa, vishte me aeroplanin të. Hajtë të rëtë të një tjetë. Përësit tjetë aeroplanin. Përësit le.
Qore bë qa ku mujt me bo vish knej e pas na pasin piq. Po qa thash o nefa nubi. Jom shku a nej e knej, nër tunele, mi tunele, gjith ka jem si. E për mor të aeroplanit. Fuck you aeroplan. O mu kan lau ktesha. 30 sekunda së në thiri. Hajde të këshurim qa ku qa kari si kë aeroplan. Me qa nisër me W apo? Po vajde me qa tjetër kam u nisë. Okej. A jeni gati? Okej, vi i këllu. Nale i zët! Qa? Ua që është nale të këtë dresh, bre? Ti që të s'ku ka vada? Ua që është pasilla? Ta bona që është më trëllë s'kërë pjanë. Ua, ej, nale t'i kush! Ua s'di me kontroluar e pjanë, a! Ua, ku më rogën tëllë! O, zët! Zdi me kontrolu! E ku përre si vëllë një aeroplan për 2 veta, hajde! Ma, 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 ma! Hajt, për 2 veta! Hajde, shpejt një aeroplan për... Ti di kërë së në zdigjem! Ku jënë gjekpetat, ku blenë këtë? Te war stock, apë? Ideje s'kom këm harru, dhe më këqyrë. O, shke po do këti bukër. Normal që më veç gaudi, ma parë zote! Okej. Let's go. O, roketa, roketa! Hadi! Ua, kët! Që bërë, atëm të gjithë sanë. Ua, retar, dej, ma bre! U më ka si pa më ja krejt, për nale! A vod? A di që unë njëm njëri retar për aeroplana. Në do të vod, ju. Kësë kështë se darë më ka mërë në matë. A i në kërë në mu po? Ja, në limazinjën apo dollë. Are? Vodë. Vodë. O, o, boni, poshërë! Nëës! O, o! Qa janë këtële vizje? Qërë, qërë, që ishë farë? Qërë janë i kryqë ta, qërë janë i qaj e kësë ta shkryte, janë i gati me po. Opa! Ne... Qemi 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 qemi? Sa po e marrur vesh, që tash një tastaturë të igro aeroplanit. Vada me tastaturë igroj. Tjetër qka e shumë video. A. Green screenur ta këmë bërë tastaturë. A. Okej. Që tash apë e bojna një... Qa apë e bojna që tash? Nalu, nalu, arre tarë, dej! Vrrrri, vrrrri. Oh, e kalli. Mira. O, qërë alën në rëpëtani mune, pa shërë po. E di se që i këseve si jo. A të vërë është vodë, për funi, për funi, për funi, për funi urës, mrapsht ta, për din tysh, ta shka adin. Qka deshte me botash? Tash, tash me, tash u kry, a u kry. Tash u kry. Djem, vlogi për së du kry, këna që përthuj shumë se ne. Vlog pithojna. Oh, wow, unë zdejka. Kështë që rima nësi ka bëtë që këtë video, mund që shbëjnë like edhe subscribe edhe shimit në rrallës. Tëng tëng. Tëng tëng.